prej 2 ditësh në zyrat e Alat në Vlorë nuk ofrohet shërbim për shkak të mungesës e energjisë elektrike. Qytetarët shprehen se edhe pse kanë paguar për pasaportën e shpejt, prej 2 ditësh askush nuk i jep shpjegim se çfarë do të ndodhë. Kam 2 ditë me nusën e djalit, tu është edhe ngarkuar ajo është zënë. Po ç'të bëjmë dorim sa të mbarojmë punë. Un kam ardhur sot, sem këtë humbur karta identitetit, erdha bizetova me ato zonjat atje. Edhe më thon do presesh për momentin. Doli një çik për jashtë, ai tha, "Sa do presim?" Po 2 orë, 3 orë, 4 orë tha. Nuk e dim tha. Nuk kanë energji se ua kanë presë, s'kan paguar drita ata këta. Asgjë. Se s'jan të rregull për veten e tyre, nga ndonë as qarojneve. Kemë ardhur nga fshatet dhe rrim këtu në shi. Me shpresën se do vinin sot. Sot për ka marr sot në 8 pajçerek. Unë dua ti që kam prerë biletën. Më thanë që po të aplikoja dje do e merja sot në mëngjes pasaportën. Si pas burimeve zyrtare të OSHE, nga Leat një debije papaguar në vitin 2020 është bërë shkak për prerën e energjisë elektrike, e cila, po si pas OSHE, është rilidur në mënyrë të paligjshme shtërisht. E për këtë, kjo zyrë është gjobitur. Gjobe cila rezulton e papaguar deri në këto momente, kjo ka sjellë edhe ndërprerjen e energjisë elektrike, duke lënë qytetarët pa shërbim prej 2 ditësh, ndërsa ende nuk dihet se çfarë do të ndodhë në vijim.